Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonën Valbona. Sot edhe unë nuk e kisha vendosë tamam qa do gatuaj. Dhe thash se bashku me ju të shikojmë qa mund të kemë tek frigoriferi. Dhe shikova që kisha një pako me kërpurdha, kisha dhe dy fileto pule dhe mendova ta bëj një drek shumë të shishme. Prandaj, ta gatuajmë së bashku. Për përgatitjen e kësaj recete sot, unë kam marrë 500 g fileto pule, 500 g këpurdh, 30 g gjalp, sepse do ta shoqëroj edhe me pak vaj, 2 thelbi hudre, 1 dorëzë majdanoz, 2 qep të njoma, qumshtin e trash ose pana, piper edhe krip. Në fillim hiqet bishti, pastrohet lëkura, kështu siç po më shikoni mua, shumë e thjesht pra. Dhe pasi keni pastruar nga lëkura, ja, hiqet shumë lehtë lëkura. Mendimin në një luke bëjmë edhe pastrimin e pjesës nga brenda, pra. Thash, në qoftë se është kërpurdha shumë e freskët, nuk ka nevojë të pastrohet fare. Por kërpurdha jonë ka nevojë, prandaj po ja tregoj edhe ju. Në qoftë se keni marrë direkt, mund ta gatuani, është e freskët, nuk ja heqni fare. Ja, pra të dashur miq, kështu kam vepruar për gjithë sasinë e kërpurdhave. E kisha lënë një vetëm për t'ja u treguar ju. Filetoja që është e trash, do t'i bëni rrypat më të hollë, kurse kjo që është me hollë, do t'i bëni rrypat më trash, pra. Ja, në këtë dimension, në mënyrë që të skuqen, sepse do të bëjmë vetëm skuqen e tyre, nuk do t'i zim, prandaj, ja sugjeroj që mos i bëni shumë të trasha, kështu të holla. Siç tham për tjetën, këtë do ta bëjmë në rrypa pak më trash, sepse është me hollë vet. Pasi i kemi prerë filetot, kështu siç më pat mua, tani do ta hedhim pak një sasi vaj, sepse do t'i skuqim në fillim. Pra, mendimin e një luge që ta kemi gjithmonë, jo plot, pra. Një lugë gjelle normale, jo shumë të mbushur. 15 gram gjalp, se gjalpi jep shumë shije, prandaj unë e kam bërë gjysmën me gjalp dhe gjysmën me vaj. Dhe do ta shkrim gjalpi, në momentin që do shkrim gjalpi, do të bëjmë hedhje në filetos. Tani vendosim filetot e purës për të skuq. I kemi lënë që të piqen mirë nga një raund, pa dhe sa marrë të ngjyrë që e shikoni. Shija është perfekte, sepse edhe gjalpi jep shumë shije ushqimit. Prandaj gjithmonë do t'ja hedhni shumë pak vaj dhe një sasi gjalpi për ta marrë aromën më të mirë gatimit. Tani do hedhim edhe kripën. Pra, me tamin e hedhim kripën, bazë të sasis që kemi. Dhe për këtë sasi, duhet një maj e luge kafje kripë. Dhe pak piper. E them që du t'ja hedhim gjatë skuqes, sepse e merë më mirë. Mund t'ja hedhim edhe në fund komplet, ku t'ja hedhim në qushin tonë, por duke u skuqur e merë më tepër, sepse i futet edhe në mbërësi të filetit. Do t'ja heqim nga zjarri dhe do të bëjmë gati kërpurdhën, sepse dhe kërpurdhën do t'ja skuqim si filetën e purës. Tani vazhdojmë me kërpurdhën, pra i presim edhe këto në shërita, si që prejmë filetën e pulës. Pasi kemi prerë edhe kërpurdhat, kështu si që shikoni, pra, do t'i hedhim tek tigani për t'i skuqur. Edhe këtu do t'a hedhim një lugë vaj, jo shumë të mbushur, edhe 15 gram gjalp. Hedhim kërpurdhën.
Dhe do t'i skuqem. Tani dhe bëjmë edhe jedin e kritës, po thamë si të filetoja, gjatë skuqes. Dhe dhe të allogorisim që sasia kritës nuk jetë shumë e larë. Sa kap me dy gishta, pra. Tani dhe hedhëm edhe pipirin. Edhe pipirin është të pas dëshirë, nga thamë. Dhe nga gjënë që të razojmë, se të ne dim që avash avash këpuza dhe të shojnë lëngën. Ndërko që këpuza po të anë lëngën, ne dhe të bëjmë gati pudrën. Është tipin si gjithmonë dhe mundohemi të alim sa më të një. Kemi grirën hudrën, tani dhe bëjmë edhe grirën e majdanozit. Edhe majdanozit dhe të mundohem i sagrin të një. Dhe këshu vepojmë edhe për qepën e njën, pra. E shikoni është një qep e njën, e vogël, por aromen e ka shumë të mirë, e kam heq direkt nga kur pështinim. Pra ndaj e u rekomandoj edhe irzat, edhe qipën, edhe shumë gjëra t'i kultivoni dhe t'i keni gjithë të keni mundësi t'ju gjindën gjithë mund të festa. Ja pra, janë kuqur shumë mirë edhe aroma është shumë kërësitë. Tani dhe të bëjmë tjedin e hudës. E largujmë pak kërpudën nga mesi të ganit dhe bëjmë gjithë mund kemi thënë hudëra. Duhet që të kuqe sa që të mbijet të aroma. Tani i bashkojmë dhe në kërpudën. E shikoni edhe kërpudha ka më të kuqen që ne duham. Tani dhe të bëjmë hedhe në qipës një. E trazojmë të sëri. Tani do t'hedhen edhe majdanozën, pra, se avash-avash gatimit tonë po i vjen funde. Mund t'i hedhni edhe kopër, mund t'i hedhni edhe trumës. Do erës që ju e preferoni, mundeni me hedhën shqimi. Nuk është të shkanë. Pra pasi ka fis aromen e majdanozës qepës dhe pudrës, do të bëjmë edhe hedhën e filetot. Të trazojmë të gjitha të bashku. Tani në momentin që posuaj të janë grohe dhe filetët e pulljës dhe janë të nxeta dhe janë bërë një me kërpurën dhe me jëzat, tani në këtë moment dhe ndjedhe në qushtit tona ose qushtit të trash. E shkrive një në fëtim, të mos të maske të qumë. Dhe të rëgjën, në mënyrë që të njëmën komplet. Ja, pra të dashur miq, edhe dreka është gati për servirje. Me padurim unë pepres, po mendoj që edhe ju kur të gatoni, do të duket gjatë që të vendosni tek tavolina për ta shërbyrë për vete dhe për familjen tuaj. Ja sipër, pak majdanoz të freskët për t'i dhënë më tepër sy edhe shije pa tjetër. Kjo ishte receta për sot. Dhe në qovë se ju ka pëlqyer receta, mos harroni të me bëni subscribe të kanalin dhe like gjithashtu dhe të më ndiqni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Faleminderit shumë dhe kalofshi një ditë të bukur dhe dëshiremi shumë shpejt në videon e radhës.